Vinire, vinire! Unë jam Pleon nga Samsung. Për të gjithë ju që doni të shijoni vërtet muzikën, kam sjell kufje dhe bokset më të mira në treg. Zgjidhni nga shumëllojshmëria e modeleve. Ofertë promocionale. Kufje stereo, vetëm 700 lekë. Unë shijoj muzikën dhe nuk i dëmtoj veshët e mi. Unë përdor kufje dhe bokset Pleomax. Ku do t'i gjeni? Tek rrjetet e dyqaneve Neptun, Glob, Shpresa L Computer, si dhe tek Fotomarket tek 9 kafshët. Provojeni dhe do ta kuptoni diferencën. Pleomax. Cilësi e garantuar nga Samsung.